Jemi rikthyer në studio zoti Beçi, po e nis me ju. Çfarë do të thotë shtet sovran mbi të gjitha? Ë i Bektashinëve. Dhe a do të jetë subjekt i ligjit civil shqiptar, penal shqiptar? Shiko, të spaku pastaj, mund të ketë juridiksion brenda si shtetit Beqi. Sovran, zoti Beçi. Po. Së pari, shteti, duke qenë sovran, nuk mund të ndërhyjë një shtet tjetër për të përcaktuar rregullat se si organizohet një shtet në territorin e tij. Pra shteti shqiptar, po thua. Shtet, kushdo shtet tjetër, shteti shqiptar apo ai Maqedonas, sa kufi do jetë shteti Maqedonas me shtetin Bektashi. Në kuptimin e një etnie politike, e cila është organizuar në formën politike dhe juridike brenda territorit të saj, me popullsi të caktuar, me qeverisje dhe sovranitet të njohur ndërkombëtarisht, atëre secila pjesë e këtyre që unë përmenda ka rregullat dhe përcaktimet e pavarura nga kushdo shtet tjetër, pavarësisht nga ideatori i krijimit të këtij shteti. Shteti vetë në vetvete do përbëj një unitet të rregullave politike, juridike të përcaktuara nga vetë qeverisja e vetë, sepse dhe vetë koncepti kur u shkrijuar shteti ka qenë në këtë ide, brenda një territori, një grup njerëzish, një popullsi e caktuar, qeveriset me rregullat e përcaktuara nga qeveria e tyre, nga mënyra se si ata e zgjedhin. Prandaj, duhet të harrojmë në rast se lideri global e realizon idenë e tij që shteti shqiptar të ketë të ndikojmë në kushtetutën e tyre. Duhet të harrojmë që do ndikojmë në rregullat e tyre. Kush do jetë kushtetuta? Dhe pastaj me që dolët e nuk e di, se tash duhet të pyesim etnin e cila do jetojë në territorin e saktuar. Kush do të jetë shteti sovran të pavarur? Jo, jo, një nen do të jetë. Nuk ta dim në atë pjesë. Shteti sovran i urdhit Bektashis është unitar dhe i pandashëm. Në rast se doni të flisni për të drejtën ndër 1.2. Në rast se doni të flisni, në rast se atje nuk plotësohet 94 plus 1 deputet, se mund ta ndrojnë ata dhe na bashkohen pas 90 vjetësh. Mirë, pastaj forma e regjimit. Për të humorit. Forma e regjimit. Për të, në rast se është serioze, formën e regjimit prapë vendosin ata. Tashi nuk e ndajmë dot edhe ke pyetja juaj, se s'mund të thoni tashi kush do ketë autoritet, me që përmendët spakun. Autoriteti në spakut është e njëjta gjë siç jetojmë sot me rregullat e të drejtën ndërkombëtare. Në rast sa i shtet arrin të shoh dritën, jeshile dhe të bëhet pjesë e gjithë organizmave dhe pasaportës jeshile, sigurisht që asnjë organ qeverisës i Shqipërisë nuk ka ndikim në një shtet tjetër. Nuk ka juridiksion. A ka ndikim, siç biseduam gjatë reklamave, a ka juridiksion dhe ndikim shteti italian në Vatikan, shteti italian Vatikan. Ose shteti italian Vatikan, me që e kemi shembullin konkret. Të gjitha këto duhen marrë në konceptin edhe kësaj bisede që ne po bëjmë për një ide të ngritur. Prokuroria në bazë të asaj që tha pastori që do ngrihet një kallëzim, se të shkojmë në terren tash i mos rrim më në ajër. Prokuroria në bazë të atij kallëzimi këtë nenin që unë citova, 210, marrë veshin për dorëzimin e territorit, a mund ta quaj të kryer ose minimalisht të mbetur në tentativë, se vetë ndërtimi gjyqësor i nenit është marrëveshja e bërë. Nuk ka të bëjë me realizimin, por marrëveshjen që ti bën për dorëzuar territorin e Republikës së Shqipërisë, kur ke në fuqi institucionet të cilat rrinë, mbajnë në këmbë shtetin tënd, siç është kushtetuta dhe ligjet e tjera, a përbën një vepër penale dhe a përbën objekt të hetimit të cënimit të integritetit të vendit tënd? Kjo është pyetje që duhet ngrem. Sa të shkojmë pasaj, a do njihet shteti shqiptar, shteti i Bektashi deri në fund, ne duhet ngrem pyetjen. Kryeministri i Shqipërisë, ku e ka autorizimin dhe tagrën të cënoj sovranitetin e vendit edhe me një tentativë për një marrëveshje? Ky është thelbi që duhet ngrem për të mos përjashtuar, po mos kalojmë te memet që mbase ideja ka për qëllim spaku a ka ndikim në shtetin e Bektashit. Kjo është synimi i vërtet i idesë në fakt. Jo. A ka spaku ndikim apo jo? Po ç'është kjo historita? Okej. Po shumë mirë thajë. Jo, ajo tha shumë nga e drejta ndërkombëtare. Unë kam fjalën ke ideja. Nuk ka juridiksion. Nuk ka, nuk ka, nuk ka, nuk ka asgjë të ket. Ore, tash mos bëjmë shaka. Nëse unë supozoja, ndodh të ket. Zoti Beçi, nëse unë do supozoja që do isha gjykatës në këtë rast, ju si prokurori i vjetër dhe Rama nga krahu tjetër bashkë me avokatin e tij, pyetja që do t'ju bëja unë në këtë rast, se ju e bë pyetje loterike atë, do të ishte ku është karta që kanta? Pra ku është kjo marrëveshje e shkruar në letër? Ato ta shpjegoj unë. Që thot, prandaj kemi një marrëveshje për dorëzimin e territorit. Tash një fjalë në fillim, po s'po e them prap. Marrëveshja në juridiksion
dhe në marveshje... Në gjukatës jam u pyrës. Në gjukatës pyrës dhe unë po të shpjegoj si prokuror, pra. Marveshja nuk është gjithmonë e shkruar, Zoti Vangjeli. Marveshja është dhe me veprime konkludente. Ajo që quhet marveshje verbale, marveshje e cila e kryon idenë që do të realizohet diçka. Dhe, me që po vazhdoni si gjukatës, kur keni dënuar një organizatë kriminale e cila ka lidhur një marveshje për të realizuar vrasje dhe trafik droge, keni konstatuar në një marveshje me shkrim në këtë organizatë kriminale. Jo, keni sepse... dënuar juve ndo një organizatë për idenë? Jo, kemi dënuar organizatë që ka krijuar marveshje. Për idenë? Po, për idenë, po është bërë ka bërë firmë, krijimi, për ja të ta shpjegoj prapë, me që vrejtëm këtu. Nëse mos o zotë. Shumë mirë që mbëret flasë, se nuk flasë, se të skuptoj nga anë e religioneve, të të flasë në këtë pjesë. Marveshja, Zoti Vangjeli, nuk është vetëm e shkruar. Marveshja është dhe verbale dhe me veprime konkludente dhe kemi dënuar organizata se të legjislacioni penal shqiptar parashikon krijimin e një organizate dhe dënimin. A është ky rasti? Le ta studiojmë profesionistët. Po falë falë se Zoti Osmani bëri këtë analogji. Po Zotin Meta, a e çon në spaq? Metën pra. Vetëm për shkak të thirrjes që bëri. Që do të marrim armë, thotë që është nxitje është tjetër, flasim për një vepër tjetër penale. Për nxitjen unë mendoj që në rast se ka reagime siç kishte komuniteti musliman sot, nxitja është realizuar dhe është e kryer. Në rast se reagime të tjera vijnë, do të pasojnë përveç komunitetit musliman. Po dhe mjaftueshëm është dhe ajo e komunitetit musliman për të quajtur një vepër të quajtur të kryer të nxitjen të konsumuar, për sa i përket kryerjes së nxitjes. Unë po flas për të interpretuar. Marrëveshja e bën me fuqi apo shtetet tuaja për dorëzimin e pjesëshëm të ose tërësisht të territorit me qëllim për të cënuar integritetin e vendit. Jo, nuk tash fillesh. Me fuqi dhe me shtetet tuaja. Fuqi është fuqia e babat dhe Edmondit. A klasifikohet si e tij? Dua të pyes Zotin Osmani. Është një fuqi shpirtërore shumë e madhe për besimtarët e vet. Jo, në kuptimin, jo në kuptimin që jep kodi penal. Në kuptimin që jep kodi penal, marrëveshja e bën me fuqi apo shtetet tuaja? Jo, me kodin penal. Unë nuk po them marrëveshje me natë. Dhe një fjalë, të fundit, domethënë për ta për të plotësuar këtë që thotë. Komplementuar për ta plotësuar këtë që po themi. Nocioni i shtetit zhbën nocionin e dimensionit shpirtëror të një komuniteti. Nuk po flasim për një shtet shpirtëror, po flasim për një shtet gjeopolitik tashmë. Projekti është për një shtet brenda shtetit, nuk është fjala për të mbështetur dimensionin shpirtëror të jetës së një komuniteti fetar. Po, po. Ka që thjesht është. Në më shtetin e frymës fetar ata mund ta kenë sot. Po. Zoti Osmani. Tham pak më parë që Rama në OKB është takuar edhe me Erdogan dhe madje pjesë e bisedës ka qenë edhe krijimi i këtij shteti të ri sovran të urdhrit bektashinve. Dhe është folur shumë që prapa të gjithës kësaj qëndron edhe Erdogani. Është e vërtet? Është pro apo është kundër kësaj nisme? Unë nuk e di se çfarë ka diskutuar Rama. Ju thatë pak më parë, kur ishim pjesën e parë, që me këtë që ka bërë, Rama ka dhënë një mesazh. Edhe për Erdoganin ka mesazh, edhe për Vučićin. Ka dhënë shumë mesazhe, edhe unë i qëndroj kësaj. Mendimi im është që Rama i ka thënë Erdoganit me këtë lëvizje, njëri nga mesazhet e rëndësishëm që është që mua nuk më lën Amerikanët që ti të kesh pushtet politik mbi muslimanët e Shqipërisë, gjë që e ke treguar her pas here me tentativën për të marrë në kontrol komunitetin musliman shqiptar. Pra, Rama i thot Erdoganit që shiko, ne këta muslimanët që do t'i kontrolosh ti, janë muslimanët e këqij, sepse muslimanët e mirë janë ata që përfaqësohen nga Babamondi, dhe nga shteti sovran bektashi. Ky është mesazhi thua? Një nga mesazhet është ky. Pra, okay. Erdogani do të luajë gjeopolitikisht në Ballkan me muslimanët, me pjesën e muslimanëve sunnit, pjesë të cilëve ai është. Dhe një nga mesazhet që Rama i jep Erdoganit është që këta muslimanët që don ti të kontrollosh janë pjesa të cilët unë nuk jap dot garanci për ta, sepse muslimanët e mirë janë ata me qeleshe jeshile dhe me pasaport jeshile që do të bëjnë një shtet për ata. Okej, okay, po mesazhin e Vučićit. Për Vučićin dhe për qarqet e tjera në jugë të Shqipërisë janë mesazhi i qartë që këtu në Shqipëri do të krijojmë precedent për të krijuar mundësinë që entitetet e tjera religjioze
ndoshta ortodoksët, ndoshta dhe entitetet e tjera religjioze, të kërkojnë, të krijojnë mundësinë, të kenë hapësirë, që të krijojnë një derë nga ku të kërkojnë shkëputjen nga Shqipëria. Për shembull, jugu i Shqipërisë, muslimanë, ato ortodoksët e jugut të Shqipërisë, të pasionuar pas Fredi Pelerit dhe ideve të Fredi Pelerit, mund të kërkojnë të shkëputen nga territori. Mos e krijojmë këtë paralel. Jo, jo, pse mos ta krijojmë? Jo, pse mos ta krijojmë? Se ka krijuar ata vetë kanë thonë do krijojnë shkëputjet e bashkësisë të komunave së. Jo, jo, presidentin, krijojnë presidentin. Krijojnë precedentin ai, do të krijojë. Fjalia juaj, ortodoksët e jugut. Ortodoksët e jugut të cilët kanë rënë në të cilët jo, në rrjetën e Fredi Pelerit, i cili ka synim greqizimin e jugut të Shqipërisë. Pse është ashtu? Sa është mund të kërkojnë nga ata të krijojnë po, shtetin e tyre sonë, po ma kanë hedhë në rjetë, shkoni lexoni rjetin, ne himariotët, thot, duhet kemi edhe ne një shtetonin, thot, po, sepse kemi në gjasi, thot, me poblin shqiptar, thot, po kemi shiko, specifika tona të veçanta. Ka të marë sa të duash që e thonë këtë gjë, ndërko që, Amiri, nuk përfajsojnë, nuk përfajsojnë të gjithë, jo, teza për bashkësit të shumë e rezikshme njëksimi, i asaj që dhe dju, i ortodoksve të jugut, me një emër personazhi cili do qoftë ky. Jo, se kom pasur emri personazhit është vendosur nga pa u menduar mirë, por e drejta ndërkombëtare zoti Evangeli na tregon që precedenti në këtë rast është jo, mos shkojmë në një pjesë tjetër. Është precedenti se kushtetuta ndryshon. Në rast se kushtetuta ndryshon, nuk do ndryshon. Po hapet një derë shumë më dhe jam fort të shpjegoj nga pikpamja teknikës legjislative. Në rast se kushtetuta ndryshon, nuk mund të ndryshoj me emër që unë në kushtetutën e Republikës së Shqipërisë përveç 28 km2 do jap bektashinëve të Babamondit 37 km2, ku diun sa më shumë. Ka që kjo 11 hektar. Po çënci ka? 27 ka shku. Nuk mundet kushtetuta. Kushtetuta do jetë në parimin e përgjithshëm që të lejoj krijimin e një fenomeni të tillë, patjetër që do të lindet edhe patjetër që do të marr. Pastaj do të tjerë nuk do të nuk mund të refuzosh krijimin e një sigurie vetë të skalit. Precedenti është. Është i rrezikshëm në këtë rast. Po mirë, nëse marrim parasysh faktin, nëse kjo realizohet si Haxhi Qamili, për shembull besimtarët që kanë besim ke firrjet e Haxhi Qamilit, mund të kërkojnë një shtet sunit, Tirana, Peqini, Elbasani, Durrës. Enklav sunite, me kalifat, me shtet i cili drejtohet nga një lider musliman që e ka udhëheqës shpirtëror presidentin turk Recep Tayyip Erdogan. Ja urdhëroj, ja ku jem. Ja presidenti që ta bëri analizën. Gjysma Shqipërisë me sunitët. Tirana, Durrës, Elbasani, Kavaja, Peqini. Ne e kemi shpirtin në Stambol, ke presidenti turk. Nuk e njohin katolikët Republikën e Vatikanit dhe kanë juridiksionin. Jugu i Shqipërisë, një pjesë e jugut të Shqipërisë kalon me Greqinë, pensionet për i shpërndajnë akoma, Rama i rregulloi punët me Miçotaqesin, pavarësisht se u bë skeçi me Belerin. Beleri u bë eurodeputet, shkoi atje donte të merrte himarën sepse nga 15% donte ta çonte 20% që të marrin ato kushtet e veçanta të quajturit minoritet, të vendoste nga llogaraja deri në qafë botë flamurin grek dhe këto janë precedente rrezikshëm ndaj kryeministrit të Shqipërisë, pavarësisht notave të humorit që unë i pëlqej apo që u dhanë, sepse duhet ta relaksojmë në popullin që na dëgjon, që ti themi edhe mos e merrni seriozisht, por kryeministri ka konsumuar tashmë aktin e tradhtisë kombëtare. E ka konsumuar aktin e nxitjes së urrëties dhe nxitjes për përçarjen dhe ndarjen territoriale dhe prekjen e integritetit territorial të Republikës së Shqipërisë. Mirë, tani, edhe sikur kjo të realizohet, edhe të marri okay nga Parlamenti Shqiptar se do duhet ka Erla, në parlament. Erla, më fal, ju nuk ju drejtohem me pyetje, por pyetja ishte për panelin. Çfarë i ndalon sunitët e prekur sot nga kjo deklaratë? Kur Rama thot, çfarë i ndalon ata që në Shqipërinë mesme të krijojnë një shtet pavarur? Zoti Evangeli, e tha Zoti Evangeli. Pse mos e kemi një shtet pavarur? Që po ja dhe një komunitet të drejtë. Dhe vetëm në këtë studio, me këto rezultate që ne po dëgjojmë, vetëm kaq është arritur të konsumohet vepra penale nxitjes së drejtë dhe një marrëveshje të mbetur në tentativë, se nuk ka vetëm mendim, ka dhe tentativë. Ndaj kallëzimi duhet vazhdoj atje. Duhet ta përgjigjojmë kallëzimin të ndiqet deri në fund me kush për bën. Po mendoni Zoti Evangeli, kallëzimi të shkojë deri në fund. Do ta tolerojë këtë nisëm, do ta lëri kështu pa
pa frej që të ndodhi kjo. Pse s'bëni pyetje një presidenti i Republikës, po nuk e thret kryeministrin e Shqipërisë ta pyes. Zotit Bega nga institutet tjera televizive, të nderuar. Jemi një sekondë. Të nderuar. Të nderuar, i kam bërë thirrje sot përpara ne dolëm përpara një zotri të papriturë. I kam bërë sot nga institutet tjera televizive thirrje surprizë. Presidenti Bega. Ka qenë surprizë edhe për presidentin, thotë. Atëherë shikoj si problemi. Në kohëra si kjo, bëhet diferenca e madhe midis një militanti partiak, një burokrati të një administrate shtetërore edhe një burri shteti. Ky është momenti që presidenti i Republikës të thrasë Këshillin e Sigurisë Kombëtare edhe ta trajtojë këtë çështje në një nivel tjetër, sepse janë duke prekur interesat e larta, madhore, kombëtare, po cënohet kushtetuta e Shqipërisë, territori i Shqipërisë, laiciteti i shtetit shqiptar, bashkëtesa dhe harmonia fetare. Pra është një varg, gjëra që nuk mund kalojnë, domethënë kështu sikur absolutisht. Hodhi një i madh guri në lum. Ka një komuniteti ndërkombëtar. Do ta miratoj këtë gjë? Do ta toleroj pra që komuniteti ndërkombëtar nuk di gjë deri tani. Jo, nëse merr dritën jeshile, po marrim gjithmonë, po flasim hipotetikisht. Jo, ngeli gjithmonë ke kjo jeshilja. Jeshilja është... Po, se jeshilja është në këtë rast ngjyra e... E mrekullueshme. Nuk besoj. Është diçka... Sikur t'ja dalin, ta miratojnë. Tentativa për krimin e një shteti religjios, këtu e 10 vjet përpara... Dhe po flasim për një rajon si Ballkani që është fuqi barut. Pavarësisht paraleleve shumë të largëta, tentativa për krimin e një shteti religios në lindjet mesme, u shoqërua me kaq gjak, me kaq vuajtje, me kaq sakrifica. Aq sa pasojat e saj janë ende sot dhe minat e mbjella në shkretëtir vazhdojnë të kërcënojnë edhe qytetërimin evropian. Unë sinqerisht jam i pafuqishëm të hedh dritë mbi një enigmë, dhe për mua vetëm kjo është enigmë. Cila është nevoja që shtyu dhe nxiti artikulimin e këtij projekti? Deri në këtë moment, besoj që janë të gjithë ingredientet e nevojshëm për të ngritur, mbi aq pak sa dim, një pafundësi teorisht konspirative. Ndaj unë tentoj të shikoj në një kënd tjetër, si një propozim edhe egzotik, si kundër do të shikon të perëndimi. E shef perëndimi egzotik, ka që egzotik e shef? Besoj, sepse... Qoftë edhe formulimi i idesë gjithçka tjetër. Ja se kemi zotin Zalosh nga shtetet e bashkuara. Po egzotizëm kryeministri Shqipërisë sipas kushtetutës le të bëjmë me zonës ministra dhe me ministrat me territorin e Shqipërisë. Pikërisht më është tjetër histori kjo. Bien dakord në autoritetin që ka Këshilli i Ministrave në kushtetutën e Republikës së Shqipërisë, autoritetin që ka kryeministri i Shqipërisë dhe detyrat që ka kryeministri i Shqipërisë në kushtetutën e Republikës së Shqipërisë e përjashton automatikisht çdo lloj ideje të ngritur në këtë formë si egzotike, si atë zoti Beci, situata që nuk e mundo fjalë egzotizëm, a kemi të bëjmë me zekalim të kompetencave të detyrës. Me fjalën tjetër, egzorcizëm, një keqje e madhe, një keqje e madhe, e pa imagjinueshme. Sigur se është ky moment. Egzorcizëm, një keqje e madhe që është duke tani ata ta gjym çu duke dalë duke dalë jashtë. E pra, po është për ta prezantuar të keqen këtu në këtë rast. Ne duhet ta prezantojmë këtë keqje. Po pra, në këtë rast është një keqje që tenton për egzotizëm, të flasim për egzotizëm. Është e kundërta, sepse kjo e keqje po tenton të na hyjë brenda. Unë jam i bindjes që qeraja që mund të merret nga kjo histori nuk ia vlen kurse si barrën që na hidhet secilit prej nesh në supë. Haraçi që duhet paguajmë ne. E ke fjalë? Patjetër. Po pra këtë e tha zoti Vangjeli edhe pak më parë. Nuk ja vlen bara që ran. Zoti Zaloshnja, e kam zotin Zaloshnja? Në Skype. Mirëmbrëma Erla. Mirëmbrëma, tani nuk e di. Ngrini pak zërin e regjia ju lutem. Nuk e di sa na ndoqët gjatë diskutimit, se u bashkuat me ne pak më vonë. Zoti Vangjeli tha egzotike shihet kjo nisëm nga ndërkombëtarët. Megjithatë ka pasur, si e kanë zgjidhur Shtetet e Bashkuara të Amerikës, se ka patur precedent edhe atje. Jo precedent për krijimin e një shteti të ri, po. Kam ndjerë vetëm pjesën e fundit, Erla, dhe sinqerisht më asaj që ndodhi nuk jam gjendje të kuptoj se çfarë është hyn këtë njerëz që të bëj gjëra të tilla, kush duhet të kontrolluar sistemi që furnizon atë, sepse kjo është diçka e pa imagjinueshme.
Rama. Është diçka e cila prek. Kontrollon njeriu, njeriu. Po, pra duhet kontrolluar Rama mendoni. Është diçka e cila prek. Është mirë nga mendori. Ai, domethënë, një njeri i cili arrin që të bëjë deklarata të tilla ose të ketë një qëllim për të bërë diçka të tillë, unë për mendimin tim nuk arrit të kuptoj se kush është gjendja mendore aty, që të jemi sinqertë me ty dhe nuk dua që të hedh balt pa thjesht për shkakun e hedhjes baltës. Por këtu kërcënohet ajo balancë shumë vjeçare dhe shekullore, do thosha, shumë pozitive aty kombi, e cila mund përfundoj nga reagimi njerëzve në brisësi, mund të largohet shpejt. Ky është një veprim i cili prish balancën ndërmjet komuniteteve fetare në Shqipëri. Sepse vetvetiu konsiderimi është që një komunitet po konsiderohet më mirë ose më lartë se sa tjerët. Dëgjova këtë pjesë në fundit dhe po mendoja këtë. Atëherë, çfarë ndalon për shkakun katolikët që të thonë që ai pelegrinazhi që bëhet te kisha e Ilaçit, atje edhe ai vend duhet të ketë ekstraterritorialitet, edhe ai vend duhet të jetë republikë me veta. Edhe kisha e Ilaçit. Domethënë duhet të ketë shteti me republika kishës Ilaçit. Çfarë mund t'i pengojë ndoqja të zotrin që thaj që myslimanët suni në Shqipërinë e Mesme thonë që ne këto Tirana, Peqini, Durrës, Elbasani, po. To do krijojnë atë shtetin Dumbabiz që diku krijoi Xhixhamili. Çfarë mund t'i pengojë këta? Çfarë mund t'i pengojë njerëzit për shembull diku në jug që thonë që këto janë vendet çenta dhe ne duam që edhe këtu të kemi shtet pavarur. Ky është atentat ndaj shtetit. Kjo është e diçka e jashtëzakonshme. Si mund ta mendoj lideri një shteti këtë? Tani, në historinë njerëzore ne kemi parë që ka pasur edhe njerëz, tani nuk dua që të bëj krahasime të tilla, por Caligula ka bërë kalin senator, Neroni dogjë Romën, donte të këndonte, u hodhi fajin krishterëve. Por sinqerisht, ky veprim që ky njeri të arrit deri në këtë pikë sa deklaroi këto gjëra të tilla edhe i vetmi nga ajo që lexova në New York Times, e vetmi ajo që ishte vërtet ishte që thoshte që e kanë bërë këtë pa u thënë amerikanëve. Po, pa e konsultuar me aleatët. Tha mirë, megjithatë zoti Zaloshni, tani këto deklarata i bëri për te i New York Times-it, nga foltoria e sallës Kombeve të Bashkuara. Institucioni më i lartë ndërkombëtar. Aty është mbushur mendja që nuk është thjesht lider global, aty është mbushur mendja që është lider milenial, një që vjen një herë në një milenium dhe nuk ka tillë si. Në 1000 vjet. Është marrëzie madhështisë të nivelit shumë të lartë, po, një herë në 1000 vjet dhe nuk ka tjetër si ai. Marrëzie nivelit shumë të lartë. Meqense më pyete për se si është trajtuar kjo çështje në Shtetet e Bashkuara. Ne e dimë që nga fillimi që Shtetet e Bashkuara janë një kombi i cili janë krijuar nga komunitetet krishtera, po ku sidomos nëse dihet ajo historia e pilgrimëve, të cilët u larguan nga Anglia dhe erdhën atë që quhet Anglia e Re, ato u ndalën atje ka i shkëmbi Plymouthit. Dhe përpara se të zbrisnin tokë, në shkuar këtë kontrat shumë të njohur, që quhet Traktati i Anijes Mayflower, ishte e lules majit, i Anijes që solli aty, në të cilën përshkruan qëllimin e ardhjes tyre, dhe thanë që për lavdin e Zotit dhe avancimin e besimit krishter, përshkonin mbretin të cilit i referoshin, mbretin James, që si ishte vetëm mbreti Anglisë, po ishte në atë kohë mbreti Francës, i Irlandës Veriut, dhe për para se të zbrisnin në shkuar këtë traktat politik i cili është kushtetuta e parë në Amerikë në Veriut. Me gjithë fraza që ata fut, kur etri themelues formuan, shkruan kushtetutën e Shtetit Bashkuar, James Madisoni, nga ky traktat kryesisht mori atë që duhet krijohet një trup politik dhe duhet zgjidhur periodikisht. Sepse përndryshe, duke patur parasysh shumicën e denominacioneve të cilat ndodheshin në Shtetet Bashkuara që janë edhe sot, atë do krijohej një katrahur shumë e madhe, sepse gjithsecili do pretendonte që shteti duhet zhvillohej sipas vizionit të tij. Kuptohet, ta ishin gjithë krishterë, por u kriju ajo që amendamenti i pari kushtetutës të Shtetit Bashkuara thot tekstualisht që Kongresi nuk do të bëj asnjë ligj në respekt themelimit të një feje, por as do ndaloj ushtrimin e lirë të saj. Këto janë dy monumente dhe këto quhen klauzola e themelimit dhe klauzola e ushtrimit të lirë. Kjo do të thotë që shteti nuk ka fuqi që të stabilizoj fe, aq më tepër shtete fetare. Okay. Por shteti duhet bëj gjithçka që është në fuqinë e tij për ta lejuar ushtrimin e lirë të besimit.
duket si keq tonë titu brënda amandamentit par, por në të vërtetë, dy anët konvergojnë me njëra tjetërën dhe t'japin mundësin që një shtetë jetë shtetë normal, që funksionon, që barazona në shpirtrorit njerëzve me qeverisja. Dhe kjo është mënyra se si... Kjo është mënyra se si duhet ndërtuar. E kuptova, zotë Zeleshti. Këto fakt ne mund të aplikojnë për komunitetet e ndryshe besimtare cila ndodhe në Shqipëri, duke mos i dhënë as njërit, as kujt për parësi, po duke i bërë gjithë barabartë për para ligjit. Nuk është çështja që po pengohet besimi, është çështja që të krijohet një fush e drejtë për gjithë ata që duan të ushtrojnë ato. E qartë, Kreshnik, tani, nëse, hipotetikisht po flasim gjithmonë, nëse ky shteti sovran do krijohet, do duhet njihet ndërkombëtarisht çfarë vështirësisht do hasi? Irani i pari? E ka pyetur New York Times, Ramën, për Iranin, dhe ta nuk është... Irani është gjëja e fundit që më shkon në përmendje. Gjëja e fundit që më shkon në përmendje. Në fakt, duhet jetë gjëja e fundit që duhet në shkojnë në përmendje, apo? Rama e bën këtë për të treguar Amerikanëve dhe opinionit publik ndërkombëtar që ai prapë është në avangard në raport me shtetet e tjera të botës. Pra, në qoftë se ju jeni shtete që bëni kështu gili-vili me Iranin fshehurazi, unë jam nga ata që i kam këput fare mardhënjet. I kam këput mardhënjet diplomatik. Pra, unë jam shumë hapa për para ju shprapë këtu. A i din në momentet i luan fort të kata. Qështja i njohjes tashme është që Shqipëria dhe duhet e para tjetër është e një. Pra, Shqipëria e prëdhën, e një e vetë e para dhe fillon lëbon pasaj për njohjet të sa. Këtu zbesoj se ka vështirësi për ta njohë Shqipëria. Do ta njohë e para dhe lëboj vetë. Do lëboj Shqipëria? Jo. Shqipëria lëbon që të njëhet shteti sovrani për të shqipëra? Do filloj të lëboj sepse i bie kauza. E kryoj vetë a i për të përfituar. Do lëboj Rama të më thënë. A i që prekryon, a i do të lëboj. Në dhënd që të shkojmë të lëbojmë për njëhet Kosova, do lëbojmë për baba mundi të njohem. Shkojmë zimë babu, i qojmë Bexhet Pacollin, ta qojmë në Uganda, Magubu, Republika Demokratike e Kongos, a i ka avion privat e qonë, kjo e njësë bacollin, kemi baba mundi, se një këmë gabi, e njësë, ta këmë të njohi. Pra, do të njohi këtë republikë, sepse republikën a i e bëri shqiptarët, i kërkoj shqiptarëve të lujë futbol me to basketboli, pra ne i po thëmë komët gjithë në përrijetet sociale. Luët futbol me to basketboli? A i me ka hold top në basketbolit e thotë, lunit të shqiptarët, thotë fini komët. Kanë dalë të shqitë sa mishë të këtiti, thonë, që e duke bëmë? Kush e ka mishë të ndalë? Ka i datorë, a i qenë sa. Leti që farë thotë a i që përshumë, a i po hedhë në treg i denë që ka vetëm një bashkëpunëtor që e di këtë bu. Tjeret nuk i pëtë farë. Pra, është qështje që Rama është i detyruar të loboj për këto shtetin e baba mundit. Pra, nuk do le, do kapi i Gjorgja Melonin, do kapi Erdoganin, Timarjan, e me Iran, Se dhe në baba Mondi. Po e ka emrin brënda, Ed Mondi. Ok. Êshtë dhe Edi edhe Mondi brënda. Pra, shteti... Kreshnik. Jo, po nuk është humor, sinqerisht. Britanikët e rla thonë, nuk ka gjënë botë më serioze se humori. As gjënë botë nuk është më serioze se humori. Êshtë marzi, i ka kaluar kufit e marzis, është atentat ndaj shtetit dhe ndaj Republikës Shqipëris, dhe është një humor spektakolar, që aji ka futur shqiptarët në këtë cirkull shqiptarë të thyen dhe të dërmën këmbët me njëri tjetrin, u dërmën në për studio të bo Haji Bektash Veliu, kur ka ardhë, kishte boj super shkrim së Onila Meqo, unë, Baba Gjyshi, ne kemi majtrarët e Shqipëris, kishte thënë gjërat bukë. Kërja madhe në këtë diskutim është kjo. Pra, aji nga ka futë të gjithve në një qosë o kakë, dhe nuk e di ku është tani atje në New York, është akoma apo ka? Në New York. Hyrje madhe shkjo më vërë. Dhe ishte për dhe një postim. Po se ka thirë presidenti urgjent të vit, nuk e bjen do të... Presidenti po merë vetën edhe i kësë Bajrami, po përfit, po përfit, po përfit atë shokën. Kush fiton? Një dhe kërë, e kam pyetje këtë, kush fiton nga Egjipt? Qëfar fiton Shqipëria, pra? Mirë. Se dhe i da një shikëm që në gjithë po humin, Shqipëria po humbet.
Komunitetet fetare. Do të shohim kush fiton. Sepse Angjeli, kush fiton? Do të bëjmë serioz në shpjegimin tonë. Humbet legjitimitetin e saj. Pasojat e nxitjes urrëties fetare janë shumë të mëdha dhe nuk mund t'i ndaloj dot me një deklaratë tjetër në OKB në rast se ato fillojnë. Dhe prandaj ne duhet të shohim mbase kryeministri mos mat pulsin e shtetit ligjor tani. Unë në rast se them diçka dhe nuk reagon asnjë organ ligjor, as presidenti, as prokuroria për këtë nxitje të urrëties. Ka organe këtu, prokuror, më fal, por reformën a bëri. Dhe gjitha këto. A bëri vetë reformë. Mirë, është duke matur presidenti gjithçka i këtu vend. Është duke matur pulsin e rezultateve të reformës së tij. Dhe në rast se askush nuk i thot diçka të tillë, që kjo vepër penale mund të konsumohet dhe nëpërmjet kësaj forme, jo vetëm duke realizuar veprime konkrete, atëherë nëse mund të presim një deklaratë tjetër më të rëndë, më të çuditshme, më me idera më globale. Të gjitha këto ne duhet shohim populli shqiptar, organet ligjzbatuese shqiptare dhe në rast se ato që thot pastori ka ngjerë në një atë dashës që dita lexoj mirë kushtetutën, ti bëj thirrje dhe thot mos vazhdo më me nxitje të urrëties fetare minimalisht. Kjo nuk është thirrje. Kjo nuk mund të ndodhi. Kjo është çështje tani me dorëzimin e territorit. Për shumë arsye mund të mos ndodhi kurrë. Është vetëm një lojë që bëhet për të matur popullsinë shqiptare se sa e zonja është e reagojmë lojën e bëni dolëm ke ajo çasja europiane, fal pastor. Dolëm vendi i fundit në Europë për IQ, IQ. Nivelin e mençurisë, pra këtu kanë gjenë vetëm budallëj thotë raporti evropian. Jo, e tha zoti Vangjili, mos ti marrim for granted. Jo, thonë raporti evropian erla. Shqipëria është vendi i fundit në Europë sot. Banorët e Shqipërisë janë me nivelin më të ulët të IQ-s. Niveli IQ-ja zero, pra është vendi i fundit në Europë. Fiksemi tema. Po nuk po them që janë ata atje, por ai po na mat pulsin dhe mirë na e bën. Në qoftë se shqiptarët nuk reagojnë me një reagim të fuqishëm përfshi dhe institucionet, prokuroria, SPAK-u, institucionet ligjore, presidenti i Republikës, garanti kushtetutës dhe komandanti forcave të armatosura, në qoftë se askush nga këta nuk reagon, Rama mund të shpallet mbret i mbretërve dhe unë i jap dorën nesër, letë shpallet, letë bëjt çfar të doj me këtë vënd, sepse ne meritojmë atë. Ne meritojmë gjithë shka mund të bëjë ai, sepse nuk ka popull në botë të vidi kusht i prek kushtetutën dhe sovranitetin e vendit dhe integritetin territorial dhe të ri. Mirë, zotë, jo s'pani te i kemi thënë edhe për emigrantët në Shëngjin, jo emigrantët. Për sështë kjo një të gjërë? Në mërë që për disa mesaje nga kjo studio, sepse unë besoj, jam besim plot që i vëdëm portalet edhe media dhe shqiptarë janë duke në ndjekur, por kemi dhe e profesorës të institucioneve që janë duke në ndikur tani. A mund të bëj një... Pa tjetër, dhe pasaj kam një pyetje për çështjen e parajsës fiskale. Pra se është folur shumë që mund të kërkesa ime... një parajsë fiskale? Po gjithë shka më do të një shtetë. Kërkesa ime, përveç e u drejtuar Presidentit Republikës, i drejtojë tani opozitës parlamentare të kërkojnë interpelancë me kryeministrin në parlament. Do i dërgoj... Për tjetër a i zdo përgjigjet vetë pasë. Dhe kjo do të ndonë. Dhe kjo do të ndonë. Dhe nuk e di do të ndonë. Ka një informacion që... Përfaqësuesve të opozitës shqiptare, të zgjedhur nga populli shqiptar në parlamentin e Shqipërisë. Që janë duke punuar për të formuluar kërkesat e intervelancës urgjente. Pyetjet që mund trajtohesh në këtë rast. Deklarata e Ramës dhe projekti i tij për shtetin fetar brenda shtetit shqiptar. 1. Shkelja e disa neneve të kushtetutës. Cënimi i sovranitetit të Shqipërisë, cënimi i harmonisë fetare, shkatrimi i laicitetit të shtetit shqiptar dhe krijimi i kushteve për importimin e terrorizmit fetar në Shqipëri. Këto janë çështje që deputetët antarë të opozitës duhet t'ia referojnë kryeministrit në interpelancë. Kjo do të jetë trajtuar me urgjencë. Ky është urgjencë. Dhe sipas Vangjelit po punojmë në grupin parlamentar. Po. Ky është informacion. Ama kemi parë interpelanca ato. Jo, nuk është, po jemi edhe një nuk është kaq. Në parlament dikur delegonte. Pavarësisht me ato do të bëjmë punën tyre. Do të bëjmë punën tyre. Nuk është. Do të shohim edhe si punojnë frenat e Ramës, ë, sepse ai tashmë do të shohim edhe kroskotin e Ramës ne. Nëse do të ndizet në një dritë kuqe brenda apo jo. Kush do ja ndezë dritën e kuqe? Reagimi popullor, ne, studiot, opinioni publik, populli, analistët, njerëzit, reagimi, opozita, deputetët. Gjithë bashkë. Të gjithë bashkë, dhe do të shohim kroskotin e Ramës, do të ndizet në i dritë e kuqe, pra këtë do mbaj frena,
apo ky do thot nuk pysh fare për ju, mbaroi karburanti. Sepse unë i kam deputetët, i kam votat. Po mbaroi karburanti Beçi. Karburanti janë vota. Po mbaroi karburanti, mjeti ecën. Beçi, a mund të kthehet ky shteti i ri sovrani Bektashi? Mjeti ecën po sovrani po zbritin shesh po ka karburanti. Se është folur shumë. Shiko, paraisa fiskale është një formë shteti. Jo, s'është puna të ketë bankën e vet, se bankën e vet duhet ta ketë çdo shtet. Problemi është a do vënë paraisë fiskale me taksa të ulta deri në zero, me një privatësi totale të bankave, me lehtësira që i krijohen për individin në përmjet taksës, siç është një paraisë fiskale në konceptet e veta të përcaktuara. Problemi është që në rast se një shtet krijohet dhe ka pavarësinë dhe sovranitetin e qeverisjes së tij, mund të bëjë çdo doj me shtetin e tij. Dhe kjo është një pyetje e cila mund të i ushtrohet shtetit në rast se do ndodh. Por me shumë gjasa, referuar të drejtës ndërkombëtare, referuar kushtetutës shqiptare, referuar diskursit politik shqiptar, asgjë s'ka për të ndodhur. Asgjë s'ka për të ndodhur. Asgjë s'ka për të ndodhur. Asgjë nuk ka për të ndodhur. Asgjë nuk ka për ndodhur. Por vetëm në fundin e emisionit se atë fundi është s'ka për ndodhur asgjë më fat të mbarë. Dikur, pastaj ta mbaroj. Por nuk ka për ndodhur asgjë ne vazhdojmë përsëri. Diçka ka ndodhur. Nxitja e urrëties fetare tashmë ka filluar. Diçka ka ndodhur, asgjë s'ka për ndodhur, domethënë. Çikosh shpirtin klas. Çaq. Kemi vetëm një shans që asgjë nuk do të ndodh. Nëse grupet e interesit, personazhet publik, antarët e parlamentit që janë pjesë të opozitës, populli shqiptar do të ngrihen dhe këtë çështje do ta marrin seriozisht. Asgjë, gjithçka mund të ndodhte në raport me armët kimike. Por po u ngrit populli, dakor. Gjithçka mund të ndodhte nëse populli nuk do ishte ngritur. Që kemi të bëjmë tashmë me një projekt që është faktuar, është bërë fakt, është prezantuar projekti. Dhe ai s'ka vënë asnjë përgjigje. Janë emetuar pasaporta. Janë emetuar kufi territorial nga 11 hektarë. Relativizojmë pak sikur ka pjesë. Do sa më shumë orë kalojnë zoti Bej, sa më shumë orë. Ka qesh punuar ëh se disa detaje kanë. 27 hektarë. Është shumë e thjeshtë atë, edhe nga pikpamje juridike, është shumë e thjeshtë. Ta duhen 94 plus 1 vota për të ndryshuar kushtetutën? Në rast se ky popull ka një lloj ndërgjegje për sa i përket mënyrës se si duhet ruaj sovranitetin e territorial e territorit të vet, atëherë mos i jap 94 deputet kësaj majorance që do të krijojë këtë shtet dhe ja u zgjidh. Po jo, po nëse çmendën 95 deputetët apo 140 deputetët, po do historia na tregon që ka flas për sovranitetin. Historia jone e Brisë. Jo, më u çmendën deputetët, i zgjodhi populli deputetët dhe deputetët u çmendën. Jo, çmendën, u blen për i vlen, u blen. Se ti ke ishte populli do të rrisë presi zgjedhje të asurit. Zgjedhjes presidenciale, kur ka populli zbret në sheshë, janë trafikuar votë brenda. Po, ka nevojë zoti Zaloshnja për një ndërhyrje, me sa po e dëgjoj në kufje. Unë flas si janë zgjedhjet. Dakor. Erla, po, Erla dëgjova ty më përpara që po flitë, a është kjo shaka, a është kjo diçka që im gjithmonë mendon. Në qoftë se ai tallet me popullin e tij në këtë lloj mënyre, është domethënë në qoftë se kjo marrin variantin që kjo është shaka. Jo, nuk tham shaka. Nuk është se e trajtuam si shaka, ose testimi i ujrave si. Madje pulsi, madje pulsi ta zoti Osman. Nuk është. Madje pulsi që shikojmë se si do reagojë populli. Po ajo që këtu është që është me të vërtetë është diçka që nuk kuptohet fare. Qoftë deputet partisë tij, ato kartonat pa denj, se nuk mund të quhen ndryshe nëse ata votojnë për këtë gjë. Që ai ka parlament, nuk ka asnjërin për tyre që dalit thotë që partia jonë në Shqipëri nuk është ky lider i cili po shkon në një spiralë të tillë që nuk mund kontrollohet. Ti je duke fol për një botë surreale. Nuk janë ata të cilat ata njerëz për burra shteti dhe për njerëz me integritet. Edhe harron që realiteti këtu është një realitet tjetër. Jo. Më kupton. Akile, kam qartë realitetin aty, përpishem të kupton nga lërë, kuptojnë në gjërat cilat është nga shëbaja, zoti Zaloshnja ka ende pritshmëri me sa duket që deputetët do reagojnë me kartona. Po pa tjetër që kam të pritshmëri. Deputetët kanë hallin kush do futin në listë, se kanë mbyllë listën. I dashur Altin, i dashur zoti Zaloshnja, ky është momenti që mund të spikasin njerëz që kanë një vokacion për te qerthullit të militantizmit partijak edhe politik. Tu do të spikasin burra dhe shteti, nëse kemi vërtet burra shteti që janë mandatuar dhe ka një mandat ekzekutiv, qoftë president i Republikës, qoftë, nuk e di, kryetari i parlamentit, qoftë, nuk di tani kujt i referohet, kryetari i gjykatës kushtetuese. Gjykatës kushtetuese. Kryetarës, ose gjykatës kushtetuese. Gjykatës, se ne kemi Republikë Gjenerale tani. Mendon të antar. Kjo është një histori dhe një situatë
që du të bëjt bashkë të gjithë popullin për të mbrojt integritetin, sovranitetin, lajcitetin e shtetit, shenjtërinë e territorit vetë. Kjo nuk është një gjë që du të kaloj letë. Ta një pyetja është kjo, po në qëse kjo pas ka pas me gjithmen për të matë pulsin. Dhe pulsi ynë është në gjendje terminale, si është po pulson. Pulsi pulson, që do thotë, jemi shtirë në repartin e reanimacionit, gati të vdekur. Dhe se reagojmë, do të thotë. Qa do bëjë? Në qëse se reagojmë. Do bëjë që fisha. Do bëjë që bëjë. Do bëjë që fisha. Këtë dojë të të pyresi, Dani. Atërës e pas ka pas për me më. Reagimi pritet vetëm nga ne, këtu brënda nga Shqipëria, apo dhe nga faktori ndërkombëtar? Do të tolerojnë ato, do të lejojnë një që të tilë, me që ju e quani? Që o mendoj që... Po, pa tjetër. Po, zalo. Ela, nuk mund të mendoj, do më thënë, nuk mund të mendoj që, le të themi, partneri kryesor është në Shqipëri, Shtetet Bashkuara të Amerikës, të mund që ndroj anash kur ndodh një diçka e tillë. Nuk besoj që duhet që ndroj, ke parasysh se nuk mund të. Ama prandaj e lançoi këtë iniciativë, prandaj e lançoi. E lançoi prandaj, po jo se kishte bekimin e Shtetit të Bashkuar. Ne gjithë gjërat duket se po. Ja tash ti mos kalçem po u edhe flasim me drejtën ndërkombëtare. E lëshoi nga OKB-ja, jo nga Amerika. E lëshoi nga OKB-ja. Jo, janë gjëra komplet ndryshme, jo mos abuzoj me popullin. Territori. OKB-ja lëshoi nga OKB-ja. Territori i gjithë të territorit. Që që nuk e lëshojnë nga Amerika. E lëshojnë nga OKB-ja ku ka vajtur dhe diktatorë që kanë marrë në viza në kanë në zonë për dyrë në OKB-ja. OKB-ja së shë Amerika pra. Jo, ka dashur të krijoj një nën tekst në falë pastor në përmjet hedhjes së tezës nga dritarja e New York Timesit. Përdorja e dritares e New York Timesit apo e CNN-it momentet caktuara në nën tekstin e saj mund të krijoj dhe e ka krijuar në vetëdije mesazhin që ka mundësi të jenë amerikanët pas kësaj pavarësisht se ata nuk e pranojnë. Nuk kanë as dieni as nuk kanë dieni ata. Po tani që shërbimet si dieni, tani morën dieni, tani do të presim reagimin e faktorëve ndërtuar. Tani do presim reagimin e faktorëve ndërtuar. Unë do thoj këtë, kjo është ja, Zalosha te ty do vi. Kjo nuk ka lidhje me matjen e Puçit, kjo ka lidhje me projektin, që është një projekt i mirë fillt dhe ka lidhje gjithashtu me zhvendosjen e vëmendjes së faktorit vendas opozitar, vëmendjes së opinionit publik nga zullumi, nga korrupsioni, nga një mal. Gjithë këtë po e bën pra për të hequr vëmendjen nga. Së bashku shkojmë paralel, po ku ta gjej? Ku ta gjej? Po pse nuk e ka përshtypjen që ndërsa zullumi në akte korruptive në Shqipëri trashë, ne merremi me martesa të gjej në formacione të balla publike. A do të thuaj po hidhet edhe për të rrequr vëmendjen nga këto që ndodhin. Patjetër, absolutisht. Do ta jap fjalën pra gjithë pas reklamës. Komentojmë 7500 lekë rritje në pensione, 7500 lekë. Në një vit zgjedhor. Apo 5000 lekë në fshat. Ç'a ta han? Ku fare të kungu? Sot Zalosnja, po. Erla u fol aty që e bëri deklaratën nga Kombet e Bashkuara, praktikisht Kombet e Bashkuara janë ekstraterritorialitet brenda Shtetit të Bashkuara ose nga ndonjë rrjet, le të themi si CNN ose nga kushdo rrjet televiziv amerikan. Kjo nuk do të thotë as pak që Shtetet e Bashkuara përkrajnë këtë lloj politike. Jo, ai ka dashur që të nuk kuptohet. Shembull historik. Po, ai do që të në kuptohet shumë, por nuk është fare vërtet që ky është realiteti. Jam dakord, po. Ishte 5 muaj mbasi Thomas Jefferson, ai që shkruajti deklaratën e independencës që vuri ato drejtat kryesore të dhëna nga krijuesi, ndërmjet të cilat dhe jeta, liria dhe e patjetërsueshme, jeta, liria dhe kërkimi i lumturisë në tetor të vitit 1801, një grup baptistësh në Connecticut, që Danbury Church, ishën rreth 26 kisha të ndryshme, i shkuan një letër Jeffersonit, ishte zgjedhur president, ishte president, kishte 5 muaj, që i thoshte. Dhe i thoshte që ndiheshin pak të kërcënuar në shtetin e Connecticutit, sepse aty, majoriteti i njerëzve që konfirmonin që ishin besimtar, ishin kongregacionist. Jeffersoni, dhe në i farë njëre, letra fillon duke e lavdëruar Jeffersonin, duke thënë që jo vetëm Shtetet Bashkuara, po edhe Evropa ishte shumë e lumtur për zgjedhjen e tij, e mbyllin me bekim fund. Jeffersoni pret pothuajse deri në fund vitit dhe u dërgon letër për letër përgjigje në datën 1 janar të vitit 1802. Po. Thot tekstualisht kështu, duke u përmendur ato që shkruhet në amendamentin e parë, që nuk do bëhet ligj i cili do themeloj fe dhe nuk do ndalohet as ushtrimi i lirë i saj, pra ato dy klauzolat që përmendon. Dhe e thot, këto kanë krijuar, i thot, një mund ndarës ndërmjet shtetit edhe kishës.
Okay? Njëve si doktrina e ndarjes kishës dhe shtetit, separation of church and state. E kjo doktrinë gjatë historisë është përdorur, e ka kaluar, shpesher mund të ketë kaluar dhe, dhe kufirin e saj, sidomos në anën e ushtrimit besim. Por gjithsesi, nuk është e mundur, në ushtrimin e lirë besimit me fjellë, janë vendime gjysore që e thonë këto, por gjithsesi, nuk është e mundur dhe një shtet laik nuk mund të përzihet, nuk mund të ndërmarrë kështu lloj aventurash. Nuk mund të thotë një shtet laik që unë do të vrem një shtet fetar në mes shtetit tim. Kështu që ideja që atë e përkrahin shtetet e bashkuara për këtë që ka thënë, unë po them se ai me këtë i teston të gjithë. Ai po pulson bashkëmbasin e vetë. Po teston edhe Po pulson bashkëmbasin e vetë në territoret etnike shqiptare. Llogaritë se çfarë mund të sjellë kjo në Kosovë, në Maqedoni, në Ilirin, Iliria, në Maqedoninë e Veriut. Deri tani ende s'ka ndonjë reagim Zaloshnja përveç komunitetit musliman. Po nuk kam reagim, ka reagim se akoma nuk ka arritur akoma Kuptohet mirë kjo që po ndodh. Para e këtij veprimi Erla, njerëzit nuk arrin të kuptojnë akoma se ç'do të thotë kjo tekstualisht. Tani po flitet. E qartë. Beçi, po. Ashtu sikur ta Akili i takon shqiptarëve, i takon mendjeve të mira, të mençura dhe ditura të atij vendi që t'i tregon këtij populli se çfarë po ndodh. Kjo nuk është një incident i vogël. Zaloshnja. Incident Beçi, një pyetje të shkurtër kam për ty para se të shkojmë edhe në një hapësirë tjetër publicitare. Kur ta bëra pyetjen a mund të kthehet në një parajs fiskale apo spaku ka juridiksion? Pra ideja ishte, a mund të kthehet dhe ky shteti i ri sovran i bektashinjve në një Dubai të dytë? Jo, nuk është qëllimi ky. Ku kemi parë? Nuk është qëllimi ky. Krim. Ta harrojmë fare. Pse nuk është? Nuk është qëllimi ky fare, sepse ka shtete të tjera plot që mund të ndërtosh këto parajsat fiskale dhe kriminalët shqiptar mund të shkojnë atje, mund të jenë aty. Për shumë ta bëjmë Dubain këtu në Shqipëri. Po, jo, për shumë arsye te kalon çdo fantazi dhe juridike dhe politike kjo ideja që askush nuk dështon të deri këtu fuar. Nuk mund të bëhet. Nuk është fantashkencë fare. Është fantashkencë. Nuk mund të bëhet. Pse? Mund të ndodhi Osmani? Pa diskutime që mund të ndodhi. Të kthehet ky shteti i ri sovran në Dubai. Se do minimalja 10 vjet që të arrin tash se mos merremi seriozisht me njohjen të reciproke, me përfaqësimet në organizma ndërkombëtare. Jo, po e la Kosovën, po morë babamondin ka për të siguruar njohje të shpejtë. Po tash ti nga pikpamja praktike pra. Është e pamundur të jetë për Dubai, sepse një policë e ruan gjithë zonën aty dhe kush tenton të shkel atje ka për veshin dhe fund burg. Ju flas juridikisht nuk ka problem për realizohet pra. Po nuk mund. Edhe ligjërisht realizohet nëse ai hap shtetin e krijon shtetin. Nuk është qëllimi tash të flasim realitetin. Ti nuk beson që është ky qëllimi. Okej, mirë se është ngritur edhe ky. E di pse nuk është ky qëllimi, sepse po të kaloj në anën tjetër. Nuk është ky qëllimi fare, se po të ishte ky qëllimi, shteti shqiptar nuk do të kamuflojë ashtu që qeveria shqiptare. Do të bëndë sensin tonë. Do të bëndë në formë tjetër. Bon sensin tonë. Siç e bën në marrëveshjet që bën me krimin organizuar, siç e bën që përfaqësues krimi të organizuar ke në prokurori, ke në gjykat, në segmente, po. Përfaqësues thash, përfaqësues, jo. Segmente të në parlamentin e Shqipërisë, në qeveri, kudo, atëherë pse ju prish puna atij të krijoj në zonën e Alidemit një parajs të këtij lloji? E ka, është duke e bërë këtu xha. Krimi organizuar ka lulzuar këto vite sa është kënaqur. Paska që duhet shteti i ri bektashi për të bërë një Dubai të dytë. Mirë, shkojmë edhe në një hapësirë tjetër publicitare, në pjesën tjetër bijem dakord për ato që thotë Zoti Vangjeli edhe ndalemi pak te kjo nxitja e urrejtjes fetare. Pra mund të kthehet e gjitha në bumerang, pra nga një vend ku jemi shëmbull për harmoninë dhe tolerancën fetare të kthehet e gjitha kjo kundër dhe të ketë nxitje të urrejtjes fetare për shkak të këtij projekti pas reklamave.